Piku i sezoni turistik ka dobësuar përsëri monedhën e përbashkët evropiane kundrejt lekut shqiptar. Gushti njihet si muaj i cili ka fluksin më të lartë të emigrantëve që kthehen pranë familjeve për pushime, por edhe numrin më të madh të turistëve të huaj. Ata hynë në territorin shqiptar dhe padyshim që sjellin edhe sasi të konsiderueshme euro, duke shkaktuar forcimin e mëtejshëm të lekut. Sipas kursit zyrtar të këmbimit, 1 euro po shkëmbehet me 125.5 lek, duke kapur kështu vlerën më të ulët në ditët e para të gushtit. Nga janari deri në muajin korrik, moneda evropiane ka humbur rreth 10 pikë në kursin e këmbimit, duke zbritur nga 134 në 125 lek. Përgjatë këtyre javëve, nëpërmjet portit të Durrësit kanë hyrë në vend qindra e mijëra emigrantë dhe turistë ardhur nga shtete të ndryshme, gjë e cila ka sjell edhe shtimin e euros në treg dhe njëkohësisht edhe rritjen e kërkesës për monedhën vendase. Qyteti bregdetar i Durrësit vazhdon të kryesojë në listë si mikpritësi numrit më të lartë të turistëve të huaj, të cilët janë edhe përdorues të monedhës evropiane. Këtë pasoj, jo edhe aq pozitive të turizmit, ekspertët e ekonomisë e sqarojnë edhe me ndërhyrjen e pamjaftueshme në treg të Bankës së Shqipërisë për të bler euro. Forcimi i lekut sjell efekte negative për ekonominë, ku më të prekurit janë eksportuesit. Forcimi i lekut bën që eksportet shqiptare të shtrenjtohen, ndërkohë që edhe të ardhurat në arkën e shtetit janë ndikuar si rezultati i euros së dobët. Nga të dhënat zyrtare, në buxhet mungojnë 3.6 miliard lek vetëm si rezultati e curisë së kursit të këmbimit. Megjithatë, zhvlerësimi i monedhës së përbashkët evropiane ka efekte pozitive për ata qytetarë ose biznese të cilët kanë marrë kredi në këtë monedhë, pasi tashmë do të paguajnë më pak lek për kostet mujore.